A ke po atje Quiet Place ty? Këtë ku ju mirë vetëm me Quiet Place. A ke po? Po e kam po. A ka që frikshme? Po i bukur, po interesant, po nuk i dua shumë filmat e frikshme, por kjo më ka pëlqyer. Po pres me pone, nuk i kam po ande. Veç ta propozoj. Veç këta trailera që mi prezentojnë që Ndresa me Lorikun e që i punon Venera. Për që kryesisht ka që kam parë nga këtë film. E tani të dashur miq, do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra, një fotograf të dalluar kosovar, i cili ka marrë çmimin e parë në garën e fotografisë në Zvicër. Bëhet fjalë për Kastriot Jasharin. Kastriot, përshëndetje. Mirëdita. Si të kemi sot, o Kastriot? Mirë, faleminderit. Jo që sheni. Po pim kafe dhe thanë të pi kafe, po menojmë për çokoladat e Zvicrës e po flasim për artist shqiptar. Apo të pëlqen ideja? Një kombinim të po. Shumë mirë. Kastriot, që Ndresa e përmendit që keni qenë fituesi si një garë shumë të rëndësishme të fotografisë në Biela, thuhet kështu emri i kantonit ku ju jetoni? Kantoni është Bern, po qyteti Bil. Okej. Okay. Një garë jashtë zakonisht shumë e veçantë. Po duaj me fol pak për këtë garë në cilën keni marrë çmimin e parë, nëse zgaboj. Po, ka qenë garë për një çmim për me realizu një projekt në region afër Bilit, ku një shumë që kanë shpall të vetmi prongav, për me realizu një projekt e duke me dërgu spore një foto, edhe me prezentu ide në projektit që doj shumë e bon këtë region. Edhe do më thonë, ma shumë se 30 fotografista profesional do më thonë, kanë në marrë pjesë, e unë jëmë konë a jetë zgjedhën për me realizu projekten edhe ekspozitën. Ekspozita në cilën ju keni fitu ka me pas prezentimin e vetë me 25 dhe 26 shtatorë si pjesë e bienales në koturën të fotos në Gjeneva, po jo? Po, edhe atje kam o tregu ponimi, po o tregu edhe këtu gjatë mujet e malit. Okej. Okay. Kastriot, flasim më shumë rreth temave që ti trajton në fotografitë e juaj, në ato koleksionet e të juaja të mrekullueshme. Po? Keni një pyetje, apo? Do doni me i komentojmë, a disi se na nuk dojmë me ju marë si pyetje, do na me folë bashkë, ne komentojmë pak, ju na jepni më shumë detaje dhe kështu i bëjmë bisedë. Okej. Okay. Po për shumë për këtë projekt, po gati në gjdo projekt që e kombo, mu ma shumë intereson me trajtu fotografin si dokumentar. Do me thonë, shumë kom qef me punu me personalitetet që jënë pak si, që shme thonë, marginalin, nuk gjatë të kuar që qef. Po, pikrish. Po. Dhe... Për shumë në këtë projekt që kam ka interesu, kun me punu me njerës si one me rini, që kanë prej ardhje të ndryshme, e që jetojnë në një vend Zvicrës që shumë në imazhin që kanë Zvicrant e që ati vendit, është që shumë vendi Zvicrant e hasë Zvicrant. A, okay. E realitet është të tash rinia është... Ja nacionalistë në dhej? Po. E kuptaj. E tash unë vishta me kundër shtu që atë menim e me kalëtu që rinia e sodit është pe gjithkojt edhe së është mu qaj i mazhi i Zvicrande që e kanë mu. Po pra, ajo që më pëlqeu tek fotografi tua, ja Kastriot, prej pak të mprej asaj që më pash, është që në to, pa marrë parasysh se një pjesë janë realizuar në Zvicër, dhe pash që kishte edhe në Kosovë, të pak të në mëngjasoni në kështu, është që prezentojnë për ditëshmërinë dhe duket se të pëlqen të luash me hijet. Është kështu? Po. Sidomos në këtë projekt që kon ideja me i tregu njerëz që nuk i shohëm, o kon ideja që më kon që e brite e vogël që i tregon, nëse kjo imazh është një imazh në tjetër projekti, po, që të shë që tash. Ne kemi përgjedhur të ndryshme që me prezentu në mënyrë më të mirë punën të ndë. Po, po, shumë luj me dritën, dhe batën dritën naturale, dhe po, okay. Me hije me dritë. Qka shihet, qka nuk shihet, që kjo ideja. Okej. Sa ku i kushton ti fotografis nga jeta jote? Nga përdiqëmëria ju ajtëm kështu më mirë? Barët për shfar projekti, për shumë për që tonë të fundit, dhe më thonë, dë mujë këm qenë, këm shkun që atë vend, ku i këm tapu të rritë. Shkësha një herë, dy herë një ofë, të rrisha 3-4 orë. Mas pari nuk bëj, po të vetëm njoftohna me njerëz,
markum i njoftu me ditë kushon, ata me ditë unë kushon, edhe tani do më thonë gjdo javë, mas pak të njëherë shkojshë më taku me ata, me bon foto, se veç me najtë, me full. A ka atë tilë që nuk pranojnë me ju realizu fotografi, ndonë se ju keni një qasje kash pozitive, kërkani lejën e tyre, i takani, doni me ju njoftu më mirë, se po më kujtojnë tash një profesor, të fotografisë që kemi pas javën e kaluar që thoshte se për me realizu diçka të bukur, fotografi me personazhin duhet me pas një kimi të përbashkët, duhet me u njoft më herët. Gjithçysh, gjithçysh. Unë nuk mund të punoj me të çysh se nuk dim, duket që është diçka shumë intime me ja marr fotografinë dhe imazhin dikujt, pra është diçka që nuk mund të bëj pa u njoft, pa e kuptoj. Pa pas pak exchange. Po, të kuptoj. Kastriot, ju e thati edhe më parë se në një farëfurme i bëni të dukshme ato gjëra që zakonisht thuhen pas dyerve. Por ku e gjeni ju më shumë inspirimin që të bëni këso lloj fotografish? Ja ku njës shumë heret, kur ju më kënë majrim, kanë inspiru shumë dhe fotografista që kanë trajtu që të tema, dhe me thonë njënës të më kujtojtë anë një vre, që shumë për një keme ta që bojnë skateboard në Amerikë. A, e këmë një, së punë kujtohet. Në tjetër një zvitran që i patë punu me Amerikan të konë Robert Frank. A ju konë qështu fotografist që ka bërë shumë reportajë, dokumentare, dhe me thonë qysh me reprezentu një komunitet ose një shtetë për mes fotografist. Ashtu që edhe inspirimi gjithë më vjenë prej ardhjes, se shumë këmë qëfë me ardhë në Kosovë dhe me pa detaljet qka qysh në shtetë dalot për një tjetëri me qfar elemente vizual të pomjës, më nësh me ditë ku je, ako në ki, për balë që se sama. E qka të përqe me fotografu më shumë Kosovë kër vjenë? Kër jëmë në Kosovë? Shumë sane rininë, kom qef, edhe rrugat me kësha që jam që rinë në qatë dhe për rruga. A, po, qërënë të nda qatë. Të pëlqenë, duke në interesante. Të tila pamje të mungojnë në Zvicër, për besaj. Po. Cilat janë komentet e Zvicëranëve kur shohin këto fotografi të kësaj natyre që i bënë Kosovë? Shumë kanë qëfë me ardhe me zbulu vetë që shoshtë vani dhe ju duke që i pjau hapi një gjyrë ose një në dritare dhe shumë janë kurioz me pa ma shumë me ditë që shashtë. Nga shmi për fotografin më të mirë, cilat janë ato projektet e Kastriotit të cilat mund t'i presim në të ardhmen? Në të ardhmen? Halajum të punu këtë projekt, do me thonë që e këmë këtu qmimin, halajum të e vazhdu, të marrë ma shumë angazhime dhe t'i trive që i këmë marrë në fotografi, që shmi shtje dhe ata, dhe me thonë me i bon dhe foto të përdi qëmëris, e me i shtinë përnim, e me bon ekspozit dhe me thonë matë madhe, me pas këta që i fotografoj, birin me zgjithë që shdojnë me i tregu që atë foto që unë i bëj për i kjene. Tregon me dhe... Po të gjojnë. Po, që kjo është një projekt që kom për moment, edhe për tjetër, si që thash për para hale shpesh linë Kosovë dhe kom qef gjithë diçka me përpunu atje, s'kom najtim sakt, po gjithë është. A do me ardhë këtë vetë? Zbën me mungu këtë vetë? Qështë jo. Se, a di që është puna që këtë vetë duni me ardhë gjithë, pa tjetër? Se një vetë ka qeni gjatë pa juve. E di, e këna vrejtë edhe na. Shumë mirë. Kastriot, unë po me ndajtë flasim edhe për diçka. E përmende që ju jetoni në një pjesë të Zvicrës në cilën Zvicranit janë më nacionalistë që duhet ndoshta. Edhe unë të pyta komentet e tyre për fotot që shohin nga Kosova, por më interesant të di për fotograf të tjerë përveç jush që janë shqiptare dhe jetojnë në pjesë në ndryshme të Zvicrës. Keni kontakt, bashkëpunoni, ose mendoni me kriju diçka të përbashkët në të ardhmen? Po, me pas mundësin po, kisha pas qef, është diçka që e këmë gjithë një di, po hala nuk këmë pas, dhe më thonë oportunitetin me kriju. E kuptoj. Mirë, qa me folë tu tja? Me i thoka Kastriotit me ardhë në bombane dhe me na prezentu pak më shumë punën e ti? Kastrioti ka më ardhë nëse nuk a bëjnë punë qëshorit? Librën, gjithë qysh.
Duni me pa librën. Ok. Ashtë kjo katalogu i fotografive që ke realizuar, apo si? To, është libra që të projekte do me thonë publiku për në shpis të publikimit që kam në Zvicër edicion interval. Do me thonë tash është që kjo libra. E para, do me thonë, me vetëm për një me jam është në to. E kuptoj. Tregom tash edhe një pytje të fundit. Ku shukëzu ma shumë për qëtë sukses? Nana a baba? Ah, shka me thonë, në në më fillim, edhe baba kur ka po në për gazeta që si sa në më duke të baba ma shumë, ma sa në e. Kastriot, ishte knaqësi të të kishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra, urojmë edhe shpresojmë për shumë e shumë sukseset të tjera, dhe pse jo, me knaqësi do të presim edhe në bombon, nëse veç vini në Kosovë. Ok, me gjithë qef, faleminderit juve shumë, edhe na shtashimi. Mos harro me marr aparatin, se kush vjen për fotografëve, du t'me na bo foto edhe njëve. Edhe na e qokoladat. O, bo. Qokoladat gjithë qysh ato, po. Faleminderit shumë, Kastriot. Të përshëndesim e faleminderit shumë. Suksese. Faleminderit, ditën e mirë. Çdo të mirë. Ishte pra me ne të dashur shikues Kastriot Jashari, një fotograf i cili po e dushmon vetën nga dita në ditë në Zvicër, atje ku jeton. Dhe ne patëm kënaqësi që të kuptonim pak të më shumë rreth garave në të cilat ai ka marrur pjesë dhe sukseseve, por edhe projekteve që e presin në të ardhmen.